Po flasim për lule lakrën gjatë ditës së sotme, e përdorur shumë në familjet shqiptare, e ne do të mësojmë më mirë se si ta zgjedhim atë, si ta ruajmë dhe disa specifika që i ka produkti i ditës së sotme. Ndërkohë jemi në studio tashmë me një specialist agronom i cili quhet Zef Gjeta, shumë karizmatik për të thënë të vërtetën, por nga humori duke qenë se është shkodran, dhe meqë është shkodran, tana i ban. Sigurisht që do na flasësh edhe për lule lakrën përveç të tjerave. Po, duhet të fol për lule lakrën sepse njerëzit i kanë hap syt dhe veshët edhe duan diçka më shumë. E, për fatin e mirë, sot është njoftun më shumë nga popullata, se po themi 20 vjet ose 25 vjet më parë. Gjithnjëherë po shumë po mësojnë, jo vetëm për bukurinë që paraqet kjo dhe larminë që sjet në pjata, por edhe për efektet shëndetësore. Kështu që unë jam i lumtur që duhet të fol për këtë produkt sot. E qemi edhe me çmim të mirë në treg, të favorshëm. Është vërtet, patjetër. Gjithmonë është, unë kam konsideruar si një, le të themi, bim pa vlera, por sot e kuptova se sa vlera për mbaka. A është vetëm ky lloj lule lakre që ekziston në Shqipëri, ka variete të tjera? Ka dhe variete të tjera. Dallimi kryesor është për nga mallësia, këtu ka një larmi të mallësisë. Dallim tjetër jashtëm, pra sepse pastaj ka elementa brenda, është tek ngjyra. Kjo është e rëndësishme shumë. Ka ngjyra lëviz nga e verdhe zbe deri gati në ngjyrë karrote ose portokalli dhe ajo ka deri në 100 herë më shumë beta karoten, është një ai ngjyrusim fakti që është te karrota. Po majm si më than etalon karrotën meqense edhe emri ka ardh i beta karotenit nga ajo bim. Edhe ka nuanca ndryshme, ka bile dhe një jeshile që ngatrohet në jeshil që ngatrohet me brokolin. Në fakt që të dyja janë familje të lakrave, po themi ne, kryqore, themi ne, në krucifere, themi në gjuhën shkencore, por teknike. Teknike janë që të dyja në këtë familje të madhe. Dhe unë dua të theksoj një gjë shumë për kultivuesit, qoftë edhe të baçeve, por kryesisht për kultivuesit e fermave të mëdha shqiptare. Është bërë edhe në fakt edhe si nisëm personale që të kenë mundësinë të kenë ferma, edhe ata që jetojnë në fshat, kush ka një shtëpi të tillë, ata që kanë pak obor, kanë filluar të mbjellin në shtëpitë e tyre. Është vërtet, unë kam shumë vjet që kam ngul që se mbase bëjmë edhe paralelizëm me bashkitë, me njësitë vendore që të mos mbjellin kështejnë e egër aty, po të mbjellin kështejnë e butë në lulishtet. Ose atë që imi mësuar me që është korur së fundin me shumicë. Jo atë, por kemi shegën, kemi fikun, kemi ullirin, po themi shegën, e ka për këtu përëndia. Edhe këto lule lakrat, pra familjet kryqore se këtu e nisëm, bashkarisht në fakt edhe me familjen e qepore, pra lakra, lule lakra, brokoli e tjera me rralë, ashtu si edhe preshi, qepa, hudra, janë bim jo nazelie në të mbirë. Pra në qofë se marim, se po e konkretizohet me istirolaps, marim një fidan të preshit, një fidan të lule lakrës apo të lakrës vetë, e hedhim dhe raja kontakton me tokën me pak lakështirë normalisht, pra me kushte fare minimale do rritet vetë do jabim. Mendoni ju po t'i bani pak hysmet, mendoni po t'a ngullni rajën ku duhet, t'a keni tokën të punuar mirë, të plehruar, atëherë jep një prodhim shumë të këndshëm. Dhe kjo për fatin ton të vendodhjes në mesdhejë dhe sidomos në territorin shqiptar, klima dhe gjithë elementet e tjerë që lidhen si me tokën, si me freskinë e ajrit, lagështirë ajrore, gjitha bashkë, japin mundësinë që këto me urrit, me dhanë prodhim mirë dhe edhe pose hangret ka lezet shpirti me e parë. Ndaj, unë do të bëja shumë ftesë që me qënë se ka këtë leci në të nëbirë, në rritje dhe në ebë një produkt të shkullqyre, ta kultivojmë sa më shumë në të. A kultivohet, me që jemi të kjo pjesë, kultivohet shumë në Shqipëri dhe cilat janë zonat ku ne e gjejmë mësë shumë? Jo lajtë sa duhet, arsyja është edhe ju shifni tanin periullën që po vjelin ka një qmim të arsyshëm, por praktikisht nga i herë qmendet qmimin, dhe qmendet për arsyje të mbjedhjes jo sa duhet. Nuk kemi një planifikim atë sa duhet dhe jo një kujdes sa duhet. Aktualisht, më të shumë të prodhohet në pjesën e Divjakës, edhe kjo zonë ka marë përsipër, sepse ato të këto perime janë fokusuar dhe kanë të mirën që lirojnë tokën, sepse Divjaka, fermerët e Divjakës e dinë mirë, po edhe specialistët edhe të leshikusit, tashma ju keni ba punë dhe keni sjellë që aty mbillen 2-3 bim brënda 1-12 mujori. Pra ato arrin të shudzojnë tokën 2.5, 2.7, 3 herë gjatë vitit dhe lule lakre e kryon këtë komoditet. Me gjitha te kanë filluar në Shkodër, për shumë kultivohet gugja mirë, në rrethet tjera, deri në Korçë shkon, por si përfaqja nuk është mjaftueshme për të mbuluar nevoja tona dhe shpërndarja gjatë vitit nuk është edhe që mirë. Kështu që ne detyrohemi edhe të marim dhe nga jashtë. Marim dhe nga jashtë, ju shifni supermarketat nuk kanë prodhim vendas, përgjithsisht,
është edhe çështja e dokumentacionit e tyre barkodeve dhe gjitha mrekullitë që kanë këto teknologjitë sociale, por kryesori është që nuk gjejmë prodhim vendas gjatë gjithë vitit në sasinë dhe cilësinë e kërkuar. Dalojmë pak në treg tek mënyra se si ta zgjedhim atë dhe si ta ruajmë. Më pas disa alternativa që ju gjithmonë i thoni për sa i përket mënyrës së konsumimit. Do preferoja që pyetja të vinte nga krahu tjetër e do i thoja, shikoj këtë gocë të bukur, shikoj edhe lule lagër të bukur. Atë profesor, si mund ta zgjedhim një lule lagër? Pra kush është një lule lagër e mirë? Shumë e kollajshme. Do shikoni këtë gocën, kolegen këtu dhe do shikoni që është e bukur me parametra shumë të mirë. Te goca shohim. Dalin te prova, kur e provojmë. Tani krahasuar me lule lagër, një lule lagër e mirë në treg është e ktill me një formë të ngjeshur, jo shkërmoqës, sepse kur shkërmoqet, atëherë tregon që i ka kaluar sezoni, pra është tej pjekur. Ju po ta krahasojmë me shalqinin se popullata e njeh më kollaj, sepse këtu nuk bëhet. Mendova se do vazhdoje krahasimin me mua, me të drejtë. Ngjyra e shalqinit dhe efektet që jep do të vazhdohet krahasohet me vajz. Atëherë pra lule lakra do të jetë e kompakte, e ngjeshur mirë dhe ka shumë rëndësi ngjyra. Nëse marrim këtë ngjyrën tipike të bardhë, nuk duhet ketë filluar që të ketë njolla të verdha në boj kafe, sepse ato si është edhe rujtje e keqe, por është edhe fillimi i prishjes. Për më tepër, patjetër. Kjo është një gjethe e freskët e lakrës, po themi në rastin konkret të lule lakrës, dhe kjo është një tregues tjetër që blerësi, pra publiku e ka shumë të lehtë ta kuptojë që është e freskët. Natyrisht ne agronomët edhe nuk përtojmë, e kpusim këtë. Edhe e provojmë. Dhe e provojmë. Mm-hmm. Kjo natyrisht hahet, edhe mos më thuni pastaj se erdhi një agronom që na ngrihet. Kjo hahet dhe konsumohet shumë mirë. Madje po ta marinojmë bëhet shumë e mirë gjithashtu. Madje kjo nuk ka të bëjë vetëm me gjethen, por edhe vet lule lakra. Rekomandohet shumë që kush ka mundësi ta hajë të gjallë, dhe unë shpeshherë ha pjesa të saj të gjallë, sepse vlerat e saj janë shumë herë më të ruajtura se sa pas avulli. Dhe një tregues tjetër është edhe kërcelli poshtë. Domethënë kur është prerë, kjo duket që është i freskët. Natyrisht çdo blerës tash, sidomos anvisat, se ne burrat, ne meshkujt kot themi se femrat bajnë kujdes kur blejnë. Ne edhe kur blejmë në rradh, në herë që blejmë rradh, nuk tregojmë kujdesin e duhur, ndaj femrat tani, e kanë të kollajshme. Të gjitha vendet, të gjitha detajet të femrës ID, sa kushton në treg, ku janë rrobat, si e kurosës, si lahet. Me thënë drejtë, nuk po shfrytëzoj edhe ekranin pa marrë leje nga regjizorët, që të them që kam kohë që ndihemi diskriminuar. Femra në hulleqe, femra në politikë, femra në kuzhinë, femra në të drejta, po dhe po na i cënojnë drejtat. Në kuadrin e shakas, jam i mirëpritur sepse femrat, vërtet, kur jepet mundësia të dregojnë vlerat e tyre dhe din të japin shumë, jo vetëm për veten e tyre, për familjen e tyre, por për gjithë shoqërinë. Vërtet. Atëherë Zef, për ta konkluduar këtë pjesën e lule lagrës, pra të le të themi të shëmbullimit të lule lagrës me anjezën edhe me shalqirin. Lule lagra provohet, ka mënyrë si provohet, a është e freskët apo jo? Po, këtu ka pak ndryshim, se si provohet lule lagra dhe okay. Si se provohet femra, por gjithmonë është e lidhur me gishtat. Duhet ta prekim. Mirë. Tani, ne duhet ta zgjedhim edhe këtë lloj lule lagre e cila është më e vogël, po, e ka kaluar kohën e pjekjes apo mund të quhet edhe kjo. Nuk është e papjekur, megjithëse është më vogël, nuk është e papjekur, pra por kjo ka qenë në një bim e cila nuk ka qenë e zhvilluar mirë. Për efekt se ka qenë në anë parcelës, për efekt se ka qenë midis të tjerave që ja kanë marrë dritën, nuk i ka shkuar shumë mirë, por lulja mbrenda është e mirë, pra nuk është e papjekur, është jo e bërë atë shumë sa kjo tjetër. Po kjo intereson shumë. Ka disa fije në sipërfaqe ndryshe nga lule lagra që ju keni në dorë. Po. Ja, dhe kjo është drejtësi. Disa janë bimore, po. Kjo ka pak çështje vjetër, ajo është fijezuar. Po, është fijezuar. Po, ja, por nuk është e keqe. Kjo nuk ka shkuar në atë masën që themi ata gatuajmë apo jo. Duhet ta gatuajmë. Okej, okay, në rregull. Sepse sa mundsi ka që të përdoren stimulant për lule lagrën si bim, pra për të arritur jashtë kapacitetit. Ka pafund. Ka pafund. Por unë do t'ju them një gjë. Do t'ja konkretizoj me troftën, që njerëzit nuk e njohin shumë, por e kënaqen shumë me trofta. Trofta sapo çel veza, fillon e mbahet me ushqim në këto rezervatet. Dhe ajo shtohet deri në momentin që arrin 300 gram, mallësia troftës. Në momentin që ka arrit 300 gram, 290 gram, 390 gram,
ti hedh ushqim dhe ajo han më shumë se sa të shton pesh. Kështu që rricit e troftës e din që nuk ka levërdikja punë dhe mos u shqetësoni. Nuk mos u shqetësoni se nuk ju vjen trofta 500 gramshe e rritur në rezervat, përveç se në qofse keni shumë mikat. Në paralelizim me këtë do të thoja për stimulantet e lule lakra. Fermeri është atë që zhuar, se shpesher nuk e konsiderin tjilë, por është edhe ma i zhuar se sa ne që kene marru shkollën në shumë raste në zilet e ti praktike. E ka zhuar suar nevoja. Nevoja, e ka thirë nevojës gjatë jetës vetë. Dhe aje është ka që zhuar sa nuk hedhë lekot, nuk i trejtë. Sepse stimulanti për ta shtuar malsin e kësaj dhe bukurin e kësaj, nuk ja vlen barra qera. Nuk e sjellë asnjë përfitim. Përveç se efekteve negative dhe shumë prej tyre janë ndërgjegjësuar. Ka njerë që e ka me be, betohet me vetena, me një institucion fetar, adisi, dhe nuk fut stimulant, përveç atyre kimikatave që ju lejon edhe ju rekomandojnë specialisti për kafes. Pra, duke përjashtuar këtë pjesën, aja është në nivelin e tillë që nuk ka nevoj, i thot vetes që unë nuk do të harxoj lek për i gjatë që nuk jam vlen barra qera. Kështu unë do të ftoja konsumatorët të hanin lule lakrën, e vërtet. Përgjithsisht pa e qumë mendjen te smundjet e këqija. Dhe aq më tepër që edhe nëpërmjet klipit ne do të njemi me përftimet që ka në trupin ton nëse ne ham lule lakër. Zef, ishte kënaqësi si gjithmonë të të kishim në studio. Edhe hajde edhe më shpesh. Faleminderit. Edhe koha nuk mjafton gjithmonë. Faleminderit. Tjetër hajde me krahasime për meshkujt. Faleminderit dhe mirë. Patjetër do ta bëj se jemi diskriminuar. Mirë, ndjekim klipin Përfitimet shëndetësore. Lule lakra shpesh konsiderohet si një nga ushqimet më të shëndetshme në tokë, me furnizimin në nivel të lartë të përbërësve anti-inflamator dhe aftësin për të shmangur kancerin, sëmundjet e zemrës, sëmundjet e trurit dhe madje edhe shtimin e peshës, duke se gjitha komponente bëjnë lule lakrën super ushqim të shëndetshëm. Ky produkt është një antar i familjes së perimeve Cruciferus, së bashku me brokolin, lakrën kalen, lakrën e Brukselit dhe disa varietete më pak të zakonshme. Lule lakra së pari u shfaq në rajonin e Aziz shumë vite më parë si një variant që nuk u mendua për të konsumuar. Për herë të parë u bë popullor si një kulturë e ngrënshme në rajonin e Mesdheut. Prandaj shohim lule lakrën të përdorur ende sot në shumë kuzhina italiane, spanjolle, turke dhe franceze. Është menduar që këto popullime kanë realizuar gatimet e para me lule lakër, para shumë e shumë vitesh. Lule lakra u bë më popullore në Evropë dhe më pas në SBA, gjatë mesit të shekullit të 16. Shumica e njerëzve zgjedhin vetëm të gatuajnë dhe të konsumojnë kokën e bardhë të lule lakrës, pasi kërcelli dhe gjethet e ashpra mund të shkaktojnë shqetësime të tretjes për disa njerëz dhe prirjen të jenë më të ashpra në cilësi. Kulumtuesit kanë provuar mënyra të ndryshme për të përgatitur dhe gatuar lule lakrë në mënyrë që të kuptojnë se cilat metoda gatimi ruajnë më mirë përfitimet shëndetësore të kësaj bime. Sipas studimeve, proceset me ujë të zier kishin ndikim më të madh në reduktimin e lëndëve ushqyese të lule lakrës. Këto metoda shkaktuan humbje të konsiderueshme të lëndës së thatë, proteinave dhe përmbajtjeve minerale dhe fitokemike, afërsisht 20-30% humbje të disa lëndëve ushqyese pas 5 minutave të vlimit, 40-50% pas 10 minutash dhe 75% pas 30 minutash. Në vend të kësaj, çuditërisht lule lakra ka mbajtur vlerat ushqyese të saj të paprekura, kur i kalojmë në mikroval ose i skuqim fare pak. Këto metoda gatimi mbajnë ekstraktet metalonike të lule lakrës së freskët dhe ruajnë dukshëm aktivitetin më të lartë antioksidues. Metoda më e mirë për gatimin e lule lakrave duket të jetë i butë, duke e tharë atë në pjesën e sipërme të furrës, me pak ujë, supë, lëng limoni ose një burim i shëndetshëm yndyrë që mund të bëjë më të absorbueshëm lëndët ushqyese të tij. Natyrisht që konsumohet i papërpunuar, ndoshta i zhytur në një humus të shëndetshëm, gjithashtu ruan ushqyesit e saj. Kur është fjala për të blerë lule lakrën, shikoni për lule lakrë që është i mbushur fort me copat e saj, të shtypur në një vend dhe jo të hapur. Ndërsa shumica e lule lakrave gjenden në varietete të bardha, lloje të tjera si lule lakra vjollc, të verdhë dhe jeshile, mund të gjenden në pjesë të caktuara të botës dhe janë po aq ushqyese. Në fakt, besohet se ka mbi 80 lloje të ndryshme të lule lakrave të ngrënshëm për shitje në të gjithë botën. Pa marrë parasysh ngjyrën ose llojin që zgjidhni, kërkoni një cilësi uniforme dhe ngjyrë në të gjithë kokën e lule lakrës dhe pa plagë të mëdha ose pika të ngjyrave. Është mirë të përdorni lule lakrë brenda 3-7 ditë pas blerjes nëse është e mundur, në mënyrë që të siguroheni që lëndët ushqyese të tij janë ende të paprekura. Lule lakra e papjekur do të zgjasë në frigoriferin tuaj më shumë se sa një lule lakrë e gatuar, kështu që ta ruani atë të papjekur në një enë apo qese plastike të thatë. Nëse është e mundur gjithmonë së bashku me një peshqir letre për thithjen e lagështirës dhe mbajtjen e lule lakrës nga derdhja.
Tani është momenti që të realizojmë një tjetër recetë në studio, po flasim për lule lakrën, besoj se jeni informuar mjaftueshëm deri tani, ne do të vijojmë të gatuajmë për ju duke ju dhënë idenë për drekën e ditës së sotme ose mënyra alternative të përdorimit të lakrës. Jemi me lule lakrës, jemi me Arbenin në studio. Faleminderit që sot je bërë pjesë e emisionit ton duke na servuar eksperiencën tënde. Për mua është kënaqësi. Arbeni, me çfarë vazhdojmë? Vazdojmë me një recetë tjetër që është paq e thjesht edhe e këndshme për të përgatitur në shtëpitë tona. Çdo anvis i ka mundësitë. Sigurisht do kemi një linjë të përgatitjes së lule lakrës, siç është bërë edhe më përpara që e kanë bërë nënat tona në shtëpi me miell, me vezë të skuqur, por do ta bëjmë edhe pak më bashkohore, më moderne, më kontemporane, pra që të kemi një mundësi për të qenë tek ajo që tham, të ham një pjatë që të na hajë dhe syri, më fal. Patjetër. Kemi edhe një lukë të ri, një edhe të mburremi ke njerëzit për të. Patjetër. Ne bëjmë edhe një gatim të tillë. Mirë, themi përbërësit e recetës, ju keni shtruar vezët, miellin, është shafranin e indis, pak arë muskat, e cila do tjetë, kam përshtypjen baza në të cilën do të kalohet lule lakra. Ndërkohë që për dekor dhe për pjesën tjetër më të bukur, ju keni përzgjedhur dhe një pjatë me pamje shumë të mirë. Në fakt, plot ngjyra që është rukola, pak selino, domate pomodorini, mund të jetë domate normale dhe karot. Sigurisht që do të jetë edhe lule lakra. Tani si do quhet kjo recetë? Atëherë, unë do ta them në një term pak më që të kuptohet dhe thjesht, lule lakër dore, pra e kaluar në miell dhe në vezë, po themi vetëm bazën. Kështu quhet pjesa që kalon në miell dhe në vezë. Dore. Dore apo dore? Dore. Me en theksi tek eja. Dhe do ta shoqëroj, do ta serviri në një pjatë ku do kemi një shtrat me pesto rukola. Pra atë pjesën e servires mos u mërzit fare, atë se kemi njëzën për këtë punë. Okej, okay, fillojmë me shumë. Kemi vendosur në zierje lule lakrën sipas këshillave të shef Arbenit, duhet që lule lakra të zihej në momentin që uji ka vluar deri në 10 minuta që të mos se zbusim shumë atë dhe ajo të ketë atë forcin që... Unë mendoj se kjo është gati, është gati. Ne kemi vendosur më përpara gjatë pjesës. Ne bëjmë pjesën e tempurës, doren, bëjmë doren, ta tregojmë se si do ta dorë. Atëherë, ja, prit Flor një sekondë, ëh? Atëherë do marrim 2 kokra vezë për një porcion, janë të mjaftueshme. Po. Të sjell edhe një tas tjetër. Baza e misionit sot është me lule lakrën, po gjithsesi gjatë kohës që bëjmë veprimet, edhe mund t'i sugjerojmë anvisave diçka edhe për vezën. Vezët e shmira të jenë të lara dhe të pastruara në mjaft mirë, pasi veza përmban goxha salmonela aty ku del. Të lara, si mund të lajmë vezën? Po, besot, mesot buke. Jo, mund të lajmë vezën, kështë gjuar t'ja njëzë? Madje shumë e rëndësishme. Pasi veza ka goxha salmonel në momentin që... Po, pëse mendojnë se mund të shmangim pjesën e salmonelës duke i larë si jashtë? Është mirë t'i paraprish kësaj gjë. Mirë pra, dëgjojni këshillat e Shef Benit duke qenë se janë shumë të vlefshme. Vezët përpara se të përdorni duhet t'i lani, pra mos mjaftojnë gjithë ato angarë që kemi kushit, tani të lajmë dhe vezën. Sepse bakteriet nuk duken. 2 kokra vezë është mjaftueshme për një porcion, miellin që kemi këtu, dhe do bëhet kalimi i lule lakrës së zirë në miell dhe në vezë dhe në miell. Kur të kesh nevojë për lule lakrën, më thuaj, e kam peshkuar. Ndajta kam sjell tasin që ta vendosësh. Dhe ajo që më bën përshtypje është edhe kombinimi që ju do të bëni tek mielli, duke i hedhur pak aroma. Tani për mos të ndëtur tek ajo standarde që miell të tradicionalja, tek pjesa e miellit ose edhe tek veza për ta marrë më mirë marinim, mund të hedhim pak shafran indije, noçe moskate. Pra arë moskat që shkon me vezën, me bulmetin veçanërisht dhe me lule lakrë, nëse do të shoqëronim me një salcë bechamel. Tek pjesa e vezës, do sugjeroja të hidhim edhe kripën edhe piperin, pasi këtu e merë më mirë fshien lule lakra, duke pas parasysh që edhe gjatë zjerës e lule lakrës në ujtë të nëzet, edhe aty do kemi edhe kripë. Vartë edhe si pas dëshirës mund të gjedim dhe pak plur, hudrash... Po, edhe kjo, po. Mund të kemi kombinime të mjelit me mjel integral... Me mjel integral në varësi. Me uj me gaz, me birë... Ka loj formash, po se bëhet ajo fryrë e... Bëhet perimet, po, edhe, po.
Anjeza pas ka informacion dhe gjatë zëruar. Duhet të vim shumë përgatitur këtu në studio me Anjezën. Dje kolajtë, se do vije këtu në mashtroje, pa Anjezën për këtë punë kemi. Unë më shumë kisha frikë Florin, pa Anjezën që kam e rezikshme. Unë jam i rezikshme aty, unë s'tolerojt e degustimi. Të degustimi? Atere ka dy gjyre, ju jeni të fort në teori, Anjeza është në praktikë nëse shqipë. Marim lule lakrën, e kaloj në miel, e shkundi mirë, pra jo direkt si që vëmë këtu edhe kaloj me njerë ke mieli, sepse sasia e madhe që mbartë mieli këtu, në nëzirë një problem gjatë të skuqës, që do të thotë bëhet shumë e trash pjesa e këti maridimi po themi, dhe kalon si buka të, pra dhe kemi një gjithë sa më fina. Më fina. Ke nevoj të paranze vajnë? Po, po, vajnë duhet jetë nëzeur, madje në një temperatur. Po, edhe në sasi. Edhe në sasi, pasi do kemi një gjithë parasysh, që nuk mund të skuqim me sasi të vogël, sepse arrin të skuqet vetëm njëra krahë, krahu tjetër jo, dhe këtu më shumë bëjmë djegje se sa bëjmë skuqet. Mirë, ndërkohë që unë për të thithur pjesën e vajt, momentin sa po skuqet, kujdeset Flori për skuqen e lule lakrës, do të marrë një pjatë dhe do të vendosë sigurisht të kartë pecetat të cilat bëjnë atë thithjen e partë të vajt. Je dakord, Flori? Jam shumë dakord. Ta bëj gati? Unë jam gati, letrat i kam këtu të gjitha, vetëm një pjatë në sila një zërë, se ti ditë i zgjedhësh atë. Po, procesi mjellit do të vazhdojmë më mbrapa, për para se t'i kalujmë t'i kanë. Jo, mjellin e kaluam, e kaluam, e kaluam në mjell, në vez, jo, në galet, jo, vetëm në mjell dhe në vez. Falem dhe e shumë. E shumë e mirë. Nuk është gabim bëdhe po të kalosh në galet, po në rastin të konkret më mirë me mjell dhe me vez, dhe lule lakra të jetë e zirë pra si që bëmë. Oke, mjaftojnë, besoj se ne po bëjmë servirjen për një person. Ndërkohë që do të kalojnë në tigan lule lakra, e kaluar pak në vez, në miel, veza e kombinuar me pak arë moskat, me shafranin e ndis, me pak krip dhe pak piper, ne bëjmë gati dhe një salcë. Një salcë që do tjetë edhe shtrati. Provoje pak se edhe ka ndënjur salata. E, është marinuar mirë. Dhe marinimi... Petë marrë një nga këto poshtë që ka hyrë në brëndësi. Do, Anjeza. Një marinim me lëngë portokalli, me vaj ulliri, me arë, me ulliri. Mosë hum, mosë hum. Mosë hum, shumë mirë. Më thot mua që të ha salata se recetat e tjera do t'i ha vetë. Kjo është arsyeja. Në momentin që vaj po skuqet, duhet të bëjmë e mirë është në dhe në përshpia e sugjeroj, vanvisave të menagjen kohën, që do të thotë. Pa tjetër. Në mëspresim vajnë, për ndërkohë bëjmë paralelisht veprimin tjetër. Në rastin konkret, do bëjmë një pesto rukola, apo një krem rukola. Një krem jeshil, për të bërë edhe atë thyrjen e ngjyrës, por edhe për të ngjyër pak lule lakrë në momentin që po e hame. Zakonisht, kjo është problemi i madh që kanë meshkujt në kuzhinë ose më saktë unë, që nuk menaxhojnë dot kohën, pra kur kanë filluar të skuqin diçka. Ja. Është shumë e rëndësishme menaxhimi i kohës. Ja, po lëre. Jo, bën vetëm atë detyrë dhe i qëndron mbi kokë gjatë gjithë kohës. Dhe këtu një recetë që shkon 15 apo 20 minuta na shkon një orë. Dhe nuk kemi edhe proporcion të shijes. Dhe me që ishim të para përgatitje gjërave, vajs në është ngrohur akoma. Edhim vaj ulliri. E ke lugën e drurit aty, mos harro atë procedurën që bëhet. Pa tjetër, e dieti se vendi i teorinë e ja, kështu është për të parë nëse... Si që nga bërë, ore. Ja, do dhe pak, dhe të kalojnë temperaturën mbi 100 gradë. Mund t'i hedhim dhe pak selino, bëjmë atë të mund t'i hedhim edhe selino edhe finok, në rastin konkret, mund t'i hedhim dhe kemi gati, krip, piper, mund të edhim djath të grirë, parmigiano, grana padano, kachkaval, po sigurisht... A do djath? Kemi djath të grirë, po i edhim edhe pak djath të grirë. Nëse kemi djathin e grirë, është... Pekorino është kjo, ke problem? Pekorino shumë mirë, s'ka kjo. Pak kalorika lule lakra, kështu që mund të mbaj këtë mas. Pra po bëjmë një mas kremoze, e cila do tjetë si shtrat, nësi përfaqe të saj do të vendosim lule lakrën që të kaluar në tigan, në përmbajtje kemi rukolën, vaj ulliri, krip, piper, pak fare selinosa për të bërë atë thyrjen, dhe unë të ndimoj me grirjen. Vaj ulliri duhet të hedhim mjaftueshëm, që të bëhet masa kremoze. Ja, se vendosë prizën, kem
Sa e thjesht është për mua me këtë asistent. Ke asistent. Jo, vetëm ha të fol, vetëm ha gojën, çfarë do? Nga që është hera parë të presim mirë që të na vish sërish edhe të na gatuash e ne të rrim. Dhe ne jemi te kjo pjesë, më them që vaji është bër. Jemi në kushtet optimale për të hedhur lulelakrën. Lulelakra pa e kaluar në miell vezë, krip, arë moskat, shafran indie, e përzier dhe tashmë jemi gati për ta hedhur në tigan me vaj misri që të ruajë konsistencën e djegjes sepse vaji ullirit nuk është i mirë për sa i përket pjesës së skuqes sepse dekompozohet më tepër, kurse vaji misrit e ruan më shumë këtë gjë. Gjatë kohës që bëjmë skuqen, këtu është një moment që do mbikëqyrje. Do mbikëqyrje, se mund të na ndiqet. Mund të na ndiqet. Ja të jap unë një kapse për Florin, që ta ketë shumë më të lehtë kapjen. Nga që më ishte bër vaj dhe s'doja të vonohesha. Urdhro, këtë, po kemi edhe kapse të tjera. Nuk ka nevojë. Jo, i kemi të posaçme. Pra, duhet i rrim te koka, po thoje që të mos të na... Po, mos të na digjen, pra, mos edhe mos kuqen më tepër. Po të vëmë re pjesa e shafranit e këtu, na krijon dhe një kolor tani. Për post shijesh, ka dhënë dhe një kolor që jep diçka më intriguese, më... Pra, për post njërës argjend që kjo duhet merte vetë, akoma në tepër ja tekson edhe pjesa e shafranit. Ja tekson, ne? Ndërkoj i dhamë dhe shijet. Skuqa duhet të marri një ngjyrë ari, po themi oro, ngjyrë floriri. Kjo është pjesa më e bukur e skuqës, pra nëse e kalojmë këtë gjë, atëre kemi hedhur poshtë gjitha, nëse kjo digjet apo... Duhet i bëjmë dhe një nga e para. Duhet i bëjmë dhe një nga e para, pasi djegja sigurisht ndikon në shije. Tani, më tregoni një kuriozitet. Që të bëjnë më të mira, duhet jenë të zjera pak fare. Tani, mua nuk është se më gjithë shumë kjo pjesa e skuqës me kaj shumë vaj. Eshe shëndetshme apo? Tani, juve pasaj do t'ju sugjeroja të rrini aty ke sallata, mos kaloni këtu. Në këtë recet, jemi të detyruar, po themi në të thojë, ta skuqim në këtë formë, pasi është vetë receptura e tillë që përmbajnë të gjë. Por, neve, pasi të eqim, do t'a kalojmë në një enë me letër, për të thithur si që keni bërë gati. Edhe kjo një kosisht mund t'alësh dhe 2-3 minuta aty dhe kalon, kemi një gjë parasysh. Gjërat e skuqura, organizmit nuk i bëjnë mirë, por kush janë më të shishme, ato që janë të dëmshme. Pra, ne përpishemi që gjithë mund t'i tërgojmë të dy anët të medaljës. E dëmshme e zhurma e grirjes. Pestoja ka rritur një, e rukolas ka rritur një mas të tilë që do tjetë viskoze, e lidhur mirë, të ketë kolorin, dhe të ketë një trashësi të mjaftueshme për sa i përti heqen? Jemi gati për ti heqen. Jemi një mazë diskurë. Si që duhet. Si që duhet. Fiksa shtu, si që duhet e kam bërë. Unë me Florin kam pjesën e rëndë, hamalikshën, kurse Anjeza ka pjesën delikate. Ne këtë kemi këtë të lodhshme. Na duhet dhe një lukë nga ti, Flor, që ta bëjmë masën kremonë. Ja, e kemi aty afërs. Kemi këtu. Tani, këtë pjesën e pestos, nëse kemi bërë më shumë se që duhet, mund të arruajmë edhe në frigorifer, por në rastin konkret... Dhe shi sa mirë del, pra, kjo kalimi në rende e bën edhe... Pasi këtu kemi dhe pjesën e këtyre që nuk janë gri rende e mirë, pra ndaj kalimi në këtë sit bën një... Bën një kullim sa më të mirë të kësaj salce. Të edhe pak? Jo, jo, është e mjaftueshme, është e mjaftueshme. E ka dhënë efektin e ngjyrës. E ka dhënë efektin e ngjyrës, sigurisht këtu kemi edhe shije. Okej. Ta hedhim edhe pak. Po, sepse ju nuk gaboni asnjëherë. Pjesa. Pa. Kjo bëhet bukur. Pra, e paske bërë pak të hollë, Anjëze? E ka bërë pak të hollë, duhesh të trashë dhe në qikë, po jemi mirë, jemi mirë. Në të damë dhe djatë që të alidhje mirë. Jo, sepse Anjëze ka logaritur që kjo do konsumohet gjusë e morën prapa. Mos doj edhe një vezë dhe Anjëze të alidhje të mamë? Jo, se kjo dëmpikset, dëmpikset, jemi mirë. Pak të basko, varë. Më digjo, unë po sigurojmë që këto t'i shtrujë dhe mirë, e? Atere. Jemi shumë bukur. Duket në momenti që do të vendosen si për edhe lulelakra, do tjetë një kombinim shumë i mirë. Kemi një recet të thjesht në pamjet parë, por realisht ne këtu kemi bërë një pjatë që nuk kemi aqë të thjesht, pra
kjo lule lagër që u duk kaq monotone apo kaq banale kështu. Pra ne bëm një pjatë që kaluam në perëndim tani. Unë mendoj që ja ka vlerësuar qëllimi të gjitha këto. Nga një produkt pa personalitet, pa karakter. Pa karakter. I dham goxha performancë. Tani kemi një mundësi për të bërë një dekor, për ta bërë pjatën sigurisht me ato ingredientë që kemi shumë thjesht në shtëpia tona. Ky është hapi fundit, ëh? Ky është hapi fundit. Pasi ajo baza është duhet jemi dhe artista, jo vetëm gatuajmë. Patjetër. Piktor. Ja shikoa njerëza tani, sa përmendë artist llogun, ti shikosh se ç'bën. Ka marr karrotën se ç'do të bëj. Ç'do bësh njerëza? Pak selino. Tek karrota. Janë të gjitha që han, ëh? Çdo gjë që vendoset në pjatë hartë. Po, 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 gjithçka është ngrënshme. Karrota këtu me kombinimin e selinos, pasi këtu selinon e kemi dhënë në pesto, kështu që ka dhe një qëllim jo thjesht dekor, pra për treguar dhe ingredientet që ka për brenda, dhe me karrotën mund të bëjmë edhe këtë pjesën e kolorit për sa i përket pjatës, që juve mund ta kompozoni sipas dëshirës tuaj, dhe mendojmë një mënyrë sa më të pallatë lutem. Ose mund të kemi edhe pak krem maceto për të fyer kolori zi, ose me piperin e zi mund të bëjmë një ose edhe me piperin e kuq. Ose edhe Ta bëjmë dy ngjyrshe. Mund ta bëjmë dy ngjyrshe? Tani mund të fantazoni si doni. Dhe të mendosh që lule lakër është kjo? Lule lakër e kaluar në Tigan, siç e kemi gatuar, jetë mot. Faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit. Do të kemi një tjetër recetë vetëm pas pak minutash. Ndjekim reklamat. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.